طال شوقي وهيامي زاد وجدي وغرامي يا ابن طه يا مولاي الله لنا إن غبت مولانا لقياك نرجو إننا نشكو الظما وإليك مأوانا للغيث نحكو يا من جاي دنيا هطول الغيث في رجواي أهواك يا مولاي يا أميرا للأحرار وارثا دين المختار يا أميرا للأحرار وارثا دين المختار أنت يا صاحب الزمان ناشر العدل والأمان عالم السر والعيان ناشرا خير الأنوار فضلكم في الورى تجلى أنتم النور حيث حلى فيكم الدين قد تعلى سيدي يا ابن الأطهار سيدي يا ابن الأطهار يا من حباه الله يا من حباه Assalamu alaikum. Ta analizonim pak. Esselamu alaikum, paqja e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miq anembanë botës kudo që jeni. Mirë se na keni ardhur në shkollën e diturive kuranore. Hajde ju lutem, tap, tap, tap. Inshallah dukesh sikur me qenë je beqare, jo beqare, po tre fëmijë ka falë Allahu, një nip e kom, vjehër jam dy herë, gjyshe jam veç një herë, inshallah zoti edhe një herë më bon gjyshe, e qështu. O Allah i plotfuqishëm, na ndihmoni në këtë botë. E të kaloj, zbrit mëshirë i madhi Zot. Faleminderit Cezar. O Allah i madhëruar, zbrit mëshirë mbi tërë njerëzit. Hajde ju lutëm, mashallah, TikTok i ri u bo 27, Hajde ju lutëm tap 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 tap, mundeni edhe pak me kalu te TikToku i ri, sepse, sepse do ta mbyllim TikTokun e vjetër se më duhet me inqizu. Se se kam edhe një mobil, që me pas edhe një iPhone me mund me inqizu, i kisha mbrën këto të dy TikTokat edhe kënina i kisha. Po sherifi badjava, sherifi veç po fol, kur gjo me thonë, hanë që saj motrës i gballet ja, çoja do pare ta blen një telefon. Tap, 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 hajde 1800 jeni bo, hajde ma shumë. Mirë se na keni ardhur, selamu alejkum të dashur miq, në, në shkollën e diturive kuranore. Mirë se na keni ardhur. Hajri Lumani, ajde Hajri shko te nëna jote qëto fjalë, thuja se s'të paska eduku, se u. Unë jam nana e dikujt. Me shumë të mirë Për ti boj unë ja do shok të thiri kështu Ajde dhe të tjetri. Allah! Okej, hajde dhe pak, unë e shpërndava, ju a shpërndat. Bravo. Hajde, hajde dhe pak edhe ja do shok që tu t'i shpërndaj. U, Xheneta feta. Hajde edhe Xhenetës ja po në kohë. Shumë dëgjoni që keni ardhë me dëgju fjalën e Zotit. Pra, dhurat ju kam juve. Hajde ju lutëm, ky është pra Facebooku i, i më fal, edhe njerë. Hajde ju lutëm, ky është TikToku i ri, Ikballe BH Official. Kalonit pra te TikToku i ri, aty e keni shenjën në plus, bëjani, bëni follow, hajde se ndoshta e meritoja, T'i bëj nja 100.000, i kam bo 64.000 te i vjetri, këtu bëma një follow te i vjetri, po edhe te i riu follow, kurgjo juve nuk ju bëhet, as nuk ju ranohet TikToku. Por shpesh herë unë e dal kështu me këshillat e mia psikologjike, psikosociale dhe fetare, si dhe me ja do aktivitete, me ja do hobit mia, jo të ndreq saksia, jo të këndu, e tjera, e tjera, por do të keni shumë befasira, befasira këtë vit, këtë vit deri në fund vitit. Keni mu befasu Ikballja që ka po, mirëmbrëma e dashur, ama edhe ty mirëmbrëma, Isak Dehari, mirëmbrëma, Aleikum selam. Hajde ju lutëm tap tap 1000, tu e kemi te i riu në 2800. Te i vjetri. Hajde këtu bëni tap tap që e të marrin vesh edhe shokët e juj që sot jemi tu lexu fjalën e Allahut, Kurani Kerim në gjuhën shqipe dhe e, leximi sipërfaqësor, pra, jo, më falni, leximi letrar, komentimi letrar dhe leximi i rrjedhshëm gjuhësor, pak më artistik se sa lexime tjera, prandaj ia vlen ta dëgjoni fjalën e Zotit. Sa ma shumë, sa ma shumë që dikush për shembull e ka lexu Kuranin dhe ka thënë që vallai kom lexu po kurgjo s'kom kuptu. Është e vërtetë, por kur ta lexoni patjetër Isak Dehari, qysh mos me ta kthy followin ty, ti po harxhohesh për mua edhe unë duhet mu harxhu, unë kurgjo s'po harxhohem, vetëm duhet me këqyr, po harxhoj kohë me këqyr postimet e juja. Faleminderit Isak Dehari. Bëjani Isak Deharit follow se ky po gjujka dhurata, e ju duhet najherë. që që si mashtroj unë e shokët e mija. A është mirë me dhonë, por ka njerëz që, wow, faleminderit, u, Big Digi, ata kom bo ty, Bigi ty, ata kom bo follow, Hajde t'ja bëj follow se edhe Bigi është asi veç gjun, veç gjun, se nal dorën. O, nalet dorën, bre. Okej. A po më tregon të lutem, ok, Bigi, për ta këshyra të kum bo follow, o Big. Faleminderit Bigi, të rrit, o, s'ja kum bo Bigit follow, ta shumë të ta bona follow. Bëjani edhe Bigit follow, ani ndonjëherë ju duhet për ndonjë dhuratë vogël, se kështu dhurata shkon me dhuratë. Unë marr dhurata nga ju, pastaj dërgoj tek të tjerët. Si vdiq, kasapi thot apo më tregoni si vdiq profeti Muhammed, ai nuk ka vdek, po ka ndru jetë, ka mshu, ka shku në botën e tjetër. Inshallah, mas mësimit tonë, se tash jemi, me, jemi duke lexu Kuranin. Ua, sa bukur! Kaloni edhe pak, ju lutem, kërkoj falje, duhet me ju mbyll, TikToku i TikToku i vjetër, sepse më duhet më duhet ky telefoni për me inqizu, sepse i kam videot, videot i, i vendosi pastaj në YouTube, në kanalin tim Ikballe Huduti, ju lutem shkoni në YouTube, është një shej e bardhë, janë tri shkronja I, B, H, e bardhë me tri shkronja të zeza, Ikballe Berisha Huduti. Kjo është official kanali im në YouTube Ikballe Huduti, edhe aty bëja një subscribe dhe të gjitha këto bisedat, pyetjet, përgjigjet, une mas një dite, eventualisht dy ditë kur jam shumë e zonë, e zonë me të gjitha këto bisedat i vendosi në në YouTube kanalin tim dhe ata që nuk kanë, munden aty me vendosi. O, ju jeni 50 veta, please, come, come, come to another Facebook, TikTok. Hajde, jani te TikToku tjetër, hajde ju lutem, po më janë keq me ju mbyll. Po, çka me bo, kush ka naj telefon kështu, jo shumë të vjetër, e të ri edhe ma mirë, a që tu me, e, mundet, mundet e, me, me më thirrë në telefon 044 509 200. Sa ju rrinë që aty në fiok, ma mirë e boni një sevap. Po më duhet edhe një telefon. Sherif, që vlla jem, unë e ty po të bëj e, këtu, po të bëj ty, Sherif, edhe këtu po të bëj moderator, uh, add moderator, që vlla jem edhe këtu të bëj moderator.